ishte një vit i gjatë kalendarik gjatë gjithë vitit në Rajon e Durrësit. Ndihemi shumë kënaqur me këtë aktivitet që organizon federata. Uroj që ekipet e vitit tjetër të jenë më shumë pjesëmarrëse, më tepër dhe në fund fare të fitojë futbolli, të fitojë më mirë, është kënaqësi që jemi pjesë e këtyre kampionateve që zhvillohen nga federata. Faleminderit gjithëve. Është një kampionat shumë i fortë, shumë mirë organizuar. Për këtë arsye themi t'i falenderojmë pjesën e federatës sepse ka bërë një kampionat shumë bukur me skuadra shumë forta. Ne dimë ambicjet që ka federata jonë, do ta shtrijë akoma më shumë dhe ta përmirësojë akoma goxha kampionatin 5x5, që është bërë një kampionat vërtet interesant dhe i bukur. Ne kemi arritur në finale, shpresojmë ta fitojmë, por finale gjithmonë ngelin finale. Çdo gjë duhet ja bësh Hyzmetin dhe falenderojmë shumë Federatën Shqiptare të Futbollit që na jep këtë mundësi nëpërmjet këtij sporti të argëtojmë dhe të kënaqim njerëzit. Kemi arritur në fazën finale të kampionatit kombëtar të futbollit 5x5. Janë shpallur dy ekipet finaliste të sezonit të tretë të këtij kompeticioni. Do të zbulojmë se kush do të jetë fituesi i këtij viti i kampionatit kombëtar të futbollit 5x5. Kanë filluar regjistrimet ditën e hënë me datë 10. Fillojmë regjistrimet përsëri në të gjithë Shqipërinë për kampionatin e futbollit 5x5. Kemi një risi shumë të madhe si vjet, do të jetë një ndryshim i skemave të kampionatit. Nuk do të kemi më dy faza kampionatit, por do të kemi një fazë të vetme, e cila do të zhvillohet në të gjitha qytetet e Shqipërisë dhe në fund fare patjetër do të jetë dhe kampionati që do të quhet kampionati kombëtar. Një risi tjetër që do të jetë Kupa e Shqipërisë, e cila do të marrë emrin e një futbollisti të shquar shqiptar. Kështu që ju ftoj të gjithëve të bëheni pjesë e këtij kampionati dhe të ta shijoni sa më shumë futbollin 5x5.